ata gjithashtu, pra depresioni ka shumë shkaqe. Mirë po ne, do të flasmi për disa shkaqe që na kena mundësi që t'i ndryshojmë. Shkaqet që janë pasoj apo rezultat i kontributit ton. Një dhe shkaqet është el ghafl. Mos përmenja Allahut, haresa e dinit Allahut. Kur të arrojsh Allahun azza wa jalla që ka bëhët, thot Allahun Kurani Kerim, wa men a'rada an dhikri, fa inna lahu ma'ishatan danka. Ai cili e haron Allahun dhe nuk e përmen dinin Allahut, e haron normat e Allahut, jetën e ka me brenga, jetën e ka me telash. Fjala dank, shtrëngim, shtrëngim i gjoksit. Thot më kam ledh diçka që do në fit, si dhe më të kërqora në zaba, po do më ngulfa. Aja që të kam ledh që do në fit, aja është haresa e dinit të Allah. Ka dhënë ndërse ditën e kiametit, në hshuru ja umel kiamet i ama. Ditën e kiametit në gjallë minet të verëbër, qor. Edhe i thotë Allah të zogjel, lima hasharte një ama, wa katë kënë të basira, pëse më një gjallë i verëbër, këjmë kam qenë që i kam pa mirë. Asiza, asko gjallë s'ka përdojnë. Allahu i përgjigja dhe ati dhe i thot këdhelike, e të të ka jetuna fenesita, o këdhelike ljohu me tunësë. Kur të erdhën argumentet tona, faktet tona, kur të erdhën që hoxallar të të reqen vërejten, ka thonë u bone që i qite në hares. Sot do t'jeshte Allahu i haruar. Gjithashtu Allahu azogjel në suratul kehf i thot pe jamerit sallallahu alai sallam, wala tuti' men aghfalna kalbehu an dhikrina wattaba hawa wa kemru emruhu furuta. Ose janë veshin që ka flasin ata të cilët atë i kemi shmong zemrat e tyre nga përmenja Allahot. Pra me të përmen dorit e Allahot zbuten zemrat, me të përmen një Allahot largohen brengat, me të përmen dorit e Allahot largohen të lashet, me haresën e Allahut u zërpohet zemra, shtrëngohet zemra. Pra atë Abdullah ibn Abbas i ka thonë se shejtani rrin gatë, gjengje ka dëshmërie. Dhe ai rrin para në zemrës. Gja e ka zemrë. Ta nëse e përmen Allahun dhe zvëglohet, të kurët, deri sa zvëglohet, bëhet sa një mis apo sa një bubërec. Ndërsa nëse harot Allahu, tha e shtrëngon zemrë. Si me mengene me takop zemrë, ta shtrëngon zemrë, ta vrashton zemrë, për këtë asi e thuj që ka dush, snin. Zemrë ati ashtë e vdekur, Allahu në rujtë. Për shka këse, shejtoni ashtë i tilë, për këtë asi e, i kanë thonë shejtoni në khannas, i cili rritët dhe të kurët. Kurat kur përmenat Allahu azza wa jall, ndërsa kur harruat Allahu dhe nuk përmenat, shejtoni zmadhot. Atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësu që kur hyjmë në ushtrim me ngrohtë, thojmë bismillah. Kur hyjmë në shtëpi, bismillah. A dinë se shejtanët krejt më grombollu sa janë rrezullin toksor. Prej ta i modhi iblis, të ademi, dendit në kiamet, krejt më mledh bashkarisht, me qelë derën ati ku anë po bismillah s'munë. Që ka që është i forë që i tonë? Bismillah, me emrin Allahot, bismillah, e ledhi la jedurru, ma i smishejun, fil ardi, wala fis sema. Për këtë asi e gjinët kur kanë kalu në islam, e amerit Allahot i kanë thonë, tash kemi ngronë ushqim, kemi pi prej qdo seni që sa bon të bismillah. Tash na bojmë vetë bismillah. Në dojmë e ongër Allah, që ka thajmë? Për ka të si e ulletë të ndërsh, ka thonë me jamere Allah, kërë vinë ato ekipa, grupa, të dera dhe ki kërë imre ena, thotë bismillah, që i doni këthejet, ka i komandon të i tire, kapiteni këthejet, atyre me lejtare për mas dhe thotë, thonë të s'ka hotel, pa hotel kini me. Tha nëse ullet në shqim, thotë bismillah, i thotë, ngrejni dorë se s'kini kur gjonë. Pra atë thotë dhe nëse harron, ti hanë ushqim dhe të kujtohet, thuaj bismillah,
në fillim dhe mbarim. Ka thonë nëse ti e thuaj bismillah në fillim dhe mbarim, atëherë shejtoni atë që e ka hunger e vjell. Thotë po moha mas e ka hunger e ta moj. Se ma hunger e ta moj atë e forcohet. Me di boksa në tokë qëtë. Për këtë arsye, ti kje më rund me ta me hi. Çka në të hoje? Për këtë arsye, bismillah, me emnin Allahut, atë shejtoni s'ka mundësi që të ketë fuqi. Krejtë shejtani më mledh, s'kanë mundësi për deri sa thuat bismillah të hapin një derë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësu që ne ta përmendmi Allahun deri sa gjuha jonë të jetë e njohur, të e përmend Allahun. Dhe ka thonë Allahun Kurani Kerim, ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. E të përmendin Allahut zbuten zemrët. Zemra shpudet, gajlet derë të largohen. Ndërsa nëse nuk e përmeni Allahun, atëre dhemra shtrëngot. Dhe njoni prej neve këtë i dhënova që ka thot, një qa me thot të lironë. Së lironë me qajtën. Po e me qajtën me ofendime qëtohat oreksi alam qera. Ka thonë sigur a jetur i cili dënë me pi ujt njelmet, thot të shu jeqen, a e shu ndë njerë, koras njerë. Për këtë asje me të përmendit e Allahut, zoglot dhe largohen dertët, largohen brengat. Për atë pejgamberi Allahut ka thonë, nëse je i dhënum, je në kom, ullu. Dhe e dhëbilem i shtetë në gjim, ullu. Nëse je ullu, shtriju. E dim se? Nësa adithi i cili thotë se nëse jeni të i dhënuan, me një abdes, nga se shqedoni është keju pe i zjarmit, e abdesi është uj e shim zjarmin hadithi dopë. Suneti për jamerit Allahun me dhone, udhbillah e mishtë rajim, i e ngom, ullësh. Nëse ullësh, shtringësh. Përshka këse tensioni i gjakit, nuk është sikur që ngom, ullë dhe shtring. Ne e mëna nejtë nalë gjë gjakë, pëton tensioni lartë, të këtë bima më në fle, a zë gjumi, së nuk zë. Kërse shejtoni qarkollon në sistemin e gjakit, do e thonë në për damor. Për atë për jamerit Allahut në kam su. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë hinë në namaz dhe kështu me radhë. Pra një ndër sebebët që jam në afrojmë brengat pikëllimet, a mos përmenjë Allahut të zogjel. Rezultat i mos përmenjë të Allahut janë gjunohet. Kjo është e ditë i shkak.